ministër, a mund të shumë shkërkur të vaksinohet se po, arë shkua za po, arë shumë e rëndësishme. Personeli shumë në sonë, naturisht. A do të arim të mbulohen të gjithë? Po, pa tjetër. Të moshuarit, mes mundi kronike, këta? Një pjesë tyre do filloj pa tjetër. Në shumisa serbe, a do së përndohet të qindja që është të paraparë me planin e imunizimit? Për të qitetarët e Republikës Kosovës, vaksinë do të jenë pa përjashtu. Po presim dhe jemi vazhdimisht në kontakt me partnerët tonë.